Nevojita e politika mumisore për gratë jo vetëm në Elbasan, por në të gjithë vendin. Ky ka qenë mesazhi i dhënë nga Qendra për Drejtësi Gjinore në Shqipëri, pasi prezantoi raportin e monitorimit mbi zbatimin e buxhetimit të përgjithshëm gjinor në Bashkinë e Elbasanit. Drejtuesja ekzekutive Adena Vangjeli e vuri theksin veçanërisht tek targeti i grave dhe vajzave që vijnë nga grupe vulnerabël, ku sipas saj nevojitet një buxhet më i madh. Është nevojë emergjente rritja e buxhetit për shërbime për gratë dhe vajzat, kryesisht për gratë dhe vajzat që jetojnë në kushte vulnerabiliteti, për viktimat e dhunës në familje, për gratë që përkasin komunitetit rom dhe egjiptian, për gratë që kujdesen për fëmijë me aftësi të kufizuara ose për gratë me aftësi të kufizuara. Elbasani është një nga ato bashkitë që i ka dhënë zë figurës dhe angazhimit të grave në politikë dhe jo vetëm, por sërish nevojitet të bëhet akoma më shumë. Për këtë arsye prej vitesh funksionon dhe Aleanca e Grave Këshilltare. Ne kemi përpjekur që gjatë gjithë kësaj kohe të mbështesim gratë, të shohim ku janë gratë më të prirura për të drejtuar, gratë në politikë, gratë në biznese, gratë në shoqërinë civile, ku fokusi ka qenë sigurisht të barazia gjinore dhe angazhimi i grave në politikë. Prezantimi i raportit të monitorimit u fokusua tek gjetjet dhe rekomandimet për përmirësimin e zbatimit të buxhetimit gjinor, politikave të barazisë gjinore dhe mbrojtjes sociale për gratë dhe vajzat në Bashkinë Elbasan.